Und nun dir sind spontan bereit. Kur e ke atë kërën siklet? Si? Kërën siklet? Pa, shumë. Bërë shumë. Tjesh... Bëjt ditë shka. Tjesh sa më komode. Faj kualkoze. Faj kualkoze? Mhm. Më mirë shumë? Pa, më mirë. Ja më rëshitë. Nga anon më shumë të Shqipëria për Gjermania? Po... Se të kam dhënë pak këtë që je i ftohtë, je shumë i largët Gjermana. Jo, unë jam shqiptarë në këtë drejtim, jam shumë njerë i nxehtë. Qa bën diri në Itali? Bologna. Bologna. Tani jam transferuar në Milano me motrën. Kam qenë Milano, në Romë, Venecia, Firenze. Kam qenë disa vende. Milano mirë, isha në fakt tërën e fundit se... Isha për një ndeshje futbolli pash atje, pash Interin me Barcelona. Çfarë vendi të pëlqen ose ku ke dëshirë të shkosh? Meksik. Edhe Brazili është bukur. Rio de Janeiro. Ke qenë në Brazil? Po, kam qenë. Po çfarë bëje në Brazil si? Kam njoftur në fakt. Njofta një vajzë shumë të bukur, një model atje në Brazil. Ti shkoj. Po pastaj është largësia që është, domethënë, shumë larg. Atë pëlqeu, domethënë. Sigurisht që po. Unë zakonisht nuk ja shpreh pëlqimin me shkujve. Dhe mu zoma të regozoma, marrë sekret? Po ti po e kuptonë, duket. E, unë ta mora dorën të një. Po s'kuj Silvana... Po mos përfito shumë. Jo të përfito shumë, jo. Ne kuptoj që ke tërheqje. Po nuk e din që fëse është vetëm fizike, apo... Ke një misteri që të më thënë, as vetë zi të shpjegojnë. Dhe po me djelë shqiptarë, ke pas eksperienca? Asnjerë. Asnjerë? Po një pra e kemi me ty. Po pra, sigurisht. Shpresoj t'ja vlej, sepse... T'ja vlej, e vënd dyshim t'i këtë gjë? Shpresoj. Po kjo frika që janë i qik me mentalitet mbyllur... Mu si duke me mentalitet mbyllur? Dere tani shumë i hapër më duke shtimë. Qa të më thënë mentalitet mbyllur për ty, ose si... Mentalitetin bëllur për mua është ku kanë shumë parajykime, kupto? Kur nuk e lënë në femërën e lirë. Ok, ashtu më ndërë. E dhe, përne shumë pa që zërë e vëshë farës. Qa? Qa dhe dhe? Se në gjoha? Në bacho. A, në bacho? Si. Kua? Do, dhe një. Këto? Do. Propjo këzi. Do me thënë ti puthjen e vockën të parë e bërë me mua. Nësë ishte puthje, ishte... Ishte qikë shu. Si ishte puthje? Piciko. Mendoja që ose të puthë ty, mund të humë Albanën. Se normal, jeni dy motra dhe mendoja... Po, është pak të fakti. Por... Tani që ndava meni për të... A, ndave ti? Nuk e kam problem, do më. Ndave me një. Ndave me një. Në qofë se unë të rrida ka i shpesh ty, do më thënë që kam shumë... Tërheqe për mua. Për ty, sigurisht. Po, e kam daluar, po nuk e prisje të ma thuje kështu të troqë pare. A, të e ti bje nga Kina. Po, nga Kina. Ja, unë jam... I them gjera drejtë, s'kam... Po, shumë, jam bëhet qefi. Se nuk ka sens për ndryshe. Ja, kështu me ndoj dhonë. Se s'pyte, e do t'pishtej që... Qa do t'pishtej? Të nej gjithon, bërë kam qokolata. Qokolit? Ha? Do t'me mbëllësosh më shumë, sotë. Po t'me mbëllësoj pak, se... Qokolatë t'ka aldo. Ndje është mirë. Po, s'jo dhe qka? Hajt. Shemë bashka, po... Do ma s'jelësh këtu si princesh. S'jelon si princesh. Fondente. Të mbëllësoj qikësa.
Më ambur se kash. Prego, signorina. Grazie. Për zotin kam shumë qefë. Jemë në mirë. Shumë në mirë. Se me zërë të të marë putin të... Po thënë... E mytë të bësë në shkret. Më bukur. Se më bukur. E shkatrove lirën. Ku jemi? E ke që vera? Po. A ti gjithë me rëndalë. A është rosu. Mërë të lutëm të gotë atjen. Qinë. Më mja rosu. Ne jemi mërë të dashurit. A? Mërë të zemë mërë këtë? Po, dhe pasi shumë. Të dashuri? Të dashuri e të shpeshti? Pse? Thejmë si e thua, e thua shumë përgjësia? Thejmë kur e ndi. Dashuria është gjë më e bukur, s'ka pse. Nuk më dojë se ikë lëzë dhe e shkollaj. Po, po, më shumë shumë e bukur, në atje të vërtetë. Shtëpin? Ku jeton, da ne, po. Ke, qajmë të pregoj? Hajde. Andiamo. Andiamo. Let's go. Salute. Qin. Shumë falim dirit për më bromjen e sotme. Edhe meritove punë.